Por, ka diçka që ka çaluar gjithë muaj? Ai i plot fuqishmi zonës, nuk e di si quhet, është më pra. Fqinjët, mosdalja, fakt edhe pse ai dilte me bashortën për të bërë bazar, po fëmijët të mbyllur, nëna e mbyllur. Faktikisht, fakti që kjo çështje u zbuluar nga policia, për i vërtetës, nuk kemi pse të japim mirë ndesë që nuk i takon. Jo, për të parandaluar raceve të tjera, kjo është e pyetur, kush duhet jetë në alert? Pikërisht, pa këtë të thoja. Mbase, jo mbase, po duhet në fakt, se pjesën tjetër e trajtoi profesori me shumë drejt, diçka të vogël mund të thoshë, duhet bërë një rishpërndarje ndoshta e forcave të rendit të zonës, të tipit që në zona me intensitet lartë banorës, dhe më thënë si që është Tirana, në base nuk është me vënd për shumë që një x si përfaqe nuk e di e kanë bi bazë banorës, a mi bazë teritori. E nuk mund pretendon që policia di që farë ndodhë në shpi, e? Jo, pikërish për pikërish. Policia nuk mund të di që ndodhë në shpi, po edhe fare pa informacion nuk është, dhe më thënë, dhe nuk duhet tjetë, dhe më thënë. Sëpse ka informatorët e vetë, ka një rjetë informatorët që ju paguen. Edhe për njëra e tila? Po si ka informatorë, e dakorda, ka informatorë për vepra kriminale, po dhe kjo nuk është vepra... Pa tjetër, nuk është më pak e rëndë. Kjo është të mëshme, i që të anën psikologjike, pasaj anën psikike, i që të rektoj profesorit, do më thënë, nuk është së është në një vepra rëndë. E kështë e denë që, është më Tirana, nëse në një zonë, dhe të themi, ka që metrë katëror, ka një policë, nuk është e barabart me një qytet, dhe të themi, që ka intensitet më të ullë, pra linë nevoja ndoshta e estimit forcave, ndoshta dhe policë civile, tipit policimit në komunitet. Ore, të ke fundit të shkosh dhe të marrësh informacion, sësi jo në tipin e kontrolit të banesë, dhe më thënë, sësi që kodon palatë, aty ke dhe një administrator, dhe më thënë, që është tek palatë e tjera tjera, se kur vjen puna që ka në i vepër penale, këshu, ilqojnë me kolaj vërdetimin, dhe x person ka cilët mija në komunitet, ndërkohë që asë kanë asë një loj informacione, këshu që strukturat e tjera aty kanë qaluar. Një diçka këshu flesh mund të thosha që nuk e e që asë i presja të tëre që tha profesori, por zakonisht ne kemi këshu kërcimet sforcuara, nga një këshu feudalizmi pra bedrë të në tumë të kalonim në komunizmë,